Sindikata e pavarur e policisë reagon kundër ndryshimit të orarit të punonjësve të policisë, i cili siç thonë bëhet në kulmin e krizës ekonomike, ku turni aktual prej 12 orës zëvendësohet me turne 8 orësh. Kryetari i sindikatës Goce Delçev, sot në një konferencë për media para Ministrisë së Brendshme, sqaroi se këto ndryshime nënkupton që policët të cilët është dashur të udhëtojnë 12 apo 13 herë gjatë muajit, tash duhet ta bëjnë të njëjtën gjë 21 apo 22 herë. Në vazhdim e krizës ekonomike dhe politike me çmimet e larta të karburanteve, disa individ në Ministrinë e Punëve të Brendshme dolën me ide interesante për të transferuar turnet nga ato ekzistuese në 8 orë punë në ditë. Ky është një problem dhe çështje serioze. Sipas sindikatës, kjo situatë reflekton në mënyrë kritike ekzistencën e policëve, sepse shumica e tyre nuk punojnë në komunat e tyre. Si të shkojnë në punë për 8 orë nga Gostivari në Rostush ose nga Prilepi në Starvin, janë disa vende që janë 70-80 km larg nga vendbanimi i policisë. Ata shtojnë se këto janë hapa të nxituara, që shkatrojnë sistematikisht punonjësinë e policisë dhe u aulin buxhetin familjes.